Mirëmëngjes, jam avokati Fabio Lo Scherbo dhe kjo është një episod i ri i podcastit e drejta e imigracionit. Në këtë episod analizojmë një vendim veçanërisht të rëndësishëm të Tribunale Ordinario di Bologna të dhënë me 12 dhjetor 2025 dhe i regjistruar me numrin e regjistrit të përgjithshëm 3.2 të vitit 2025, i cili trajton në mënyrë të qartë të strukturuar çështjen e mbrojtjes plotësuese të bazuar në të drejtën për respektimin e jetës private dhe familjare në përputhje me nënën të tekstit unik të imigracionit italian. Rastika të bëjmëngje shtetasi të huaj që jetonte në Itali prej shumë vitesh dhe kishte ndërtuar tashmë një jetë të rrënjosur dhe të qëndrueshme në territorin italian. Autoriteti polikor kishte refuzuar kërkesën për mbrojtje plotësuese, duke u mbështetur në mendimin negativ të Komisionit Territorial dhe duke e konsideruar nivelin e integrimit shoqëror si të pamjaftueshëm. Gjykata e Bolognës me vendimin e 12 dhjetorit 2025 e pranoi ankesën dhe riafirmoi parimet juridike që duhet të ishin tashmë të konsoliduara, por që në praktikën administrative vazhdojnë shpesh të shpërfilen. Gjykata sqaroi parasekgjitash se mbrojtja plotësuese nuk kërkon provën e një rreziku për gjëgje apo të trashëtimeve njerëzore ose degraduese. Thelbi i vlerësimit është tjetër. Verifikimi nëse largimi nga territori kombëtar do të sillte një shkelje konkrete të së drejtës për jetën private dhe familjare. Kjo e drejtë nuk kufizohet vetëm në lidhjet familjare në kuptimin e ngushtë, por përfshin tërësinë e marrëdhënieve shoqërore, emocionale dhe profesionale që një person ka ndërtuar me kalimin e kohës. Në rastin konkret, gjykata vlerësoi një serie elementesh faktike shumë konkrete: qëndrimin e gjatë në Itali, praninë e qëndrueshme të bërthamës familjare, nxehtësinë e shkollës nga fëmijët, aktivitetin e punës, edhe pse me karakter sezonal dhe jo të vazhdueshëm, si dhe autonominë në strehim. Të marrë së bashku, këto elemente përballojnë një projekt jetë real dhe të strukturuar, i cili nuk mund të sakrifikohet mbi bazën e vlerësimeve abstrakte ose thjesht formale. Një aspekt qendror i vendimit lidhet me parimin e proporcionalitetit. Gjykata e Bolognës kujton se largimi i një personi tashmë të integruar mund të justifikohet vetëm në prani të arsyeve konkrete dhe aktuale që lidhen me sigurinë kombëtare ose rendin publik. Në mungesë të këtyre arsyeve, shkëputja nga konteksti jetësor i ndërtuar në Itali përbën një ndërhyrje të pajustifikuar në të drejtat themelore, në kundërshtim me nënën 8 të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut. Vendimi trashëton gjithashtu konceptin e integrimit, duke sqaruar se ai nuk duhet kuptuar si një arritje ideale apo totale. Nuk kërkohet një integrim i plotë, i paktishëm ose përfundimtar. Mjafton të provohet një përpjekje e dukshme dhe e vlerësueshme për t'u integruar në realitetin shoqëror italian përmes punës, pjesëmarrjes në jetën familjare dhe shoqërore, si dhe ndërtimit të marrëdhënieve të qëndrueshme. Kjo është një gjë kaq realiste, në përputhje me funksionin e vetë mbrojtjes plotësuese, e cila synon të mbrojtje situata njerëzore konkrete dhe jo modele teorike. Me rëndësi të veçantë është edhe referimi ndaj regjimit kalimtar. Gjykata riafirmon se, duke qenë se kërkesa ishte paraqitur përpara hyrjes në fuqi të ashtuquajturit dekreti Cutro, vazhdon të zbatohet legjislacioni i mëparshëm. Si pasojë, ngjihet e drejta për një legje qëndrimi me kohëzgjatë 10 vjeçare, e cila lejon punësimin, është e rinoveshme dhe e konvertueshme në legje qëndrimi për arsye pune. Ky aspekt shpesh neglizhohet në praktikën administrative, por është vendimtar për jetën e përditshme të personave të përfshirë. Vendimi i gjykatës së Bolognës i 12 dhjetorit 2022, regjistri i përgjithshëm 3/22 i vitit 2022, përfshihet në një linjë jurisprudenciale tashmë të konsoliduar dhe konfirmon se mbrojtja plotësuese nuk është një koncesion diskrecional i administratës, por një e drejtë subjektive e vërtetë, kur plotësohen kushtet e parashikuara nga ligji. Shpjegimi dhe përhapësia e këtyre vendimeve është thelbësore, sepse vetëm përmes zbatimit të saktë të normave dhe përdorimit të ndershëm të jurisprudencës mund të garantohet një ekuilibër i drejtë midis ushtrimit të pushtetit shtetëror dhe mbrojtjes efektive të drejtave themelore. Faleminderit për dëgjimin dhe në episodin e radhës të e drejta e imigracionit.